Atëherë pra, unë mund të them që i mirë pres të gjitha vrejtjet, sugjerimet e juja për këtë deklarat në vijim, por i mirë pres vetë si një koqirë në këtë rast, me qenë se nuk është mbajtur as një mbledhje, as konstituive e ati që është quajtur grupë punues. Me këtë rast, unë ju falenderoj edhe njëherë për kontributin, për pjesëmarrjen e juaj, edhe jeni të mirë se ardhur për të gjitha vrejtjet të sugjerimet për këtë deklarat që në rast të dakordimin vijim edhe e shpallim si dakordim i uni përbashkët në të ardhmen. Faleminderit.